Hungarinët votojnë sot në referendum për vendosjen nëse jo të kuotave nga Bashkimi Evropian për shpërndarjen e emigrantëve. Kryeministri që vjen nga Partia e Djathtë Viktor Orban për shpërndarjen në total 160.000 refugjat. Sipas kësaj skeme, Hungaria do të jap azil 1.294 emigrantëve që vijnë nga shtetet në krizë. Sondazhet paraprake flasin për një mbështetje masive kundër pranimit të emigrantëve. Në mënyrë që rezultati i këtij votimi të jetë i vlefshëm, numri pjesëmarrësve në këtë proces duhet të jetë mbi 50%. Gjatë fluksit të refugjatëve, Hungaria ishte një nga rrugkalimet mes Ballkanit Perëndimor dhe Gjermanisë, më pas kryeministri Orban vendosi të mbyllë kufirin me Serbinë dhe Kroacinë, duke sjellë reagimin e organizatave për drejtat e njeriut. Kriza e emigrantëve konsiderohet si më e madhja me cilën po përballet Bashkimi Evropian që nga lufta e dytë botërore.